au modèle. Ne, në këtë shtatë që jemi, mundën me nëjë përkët modelet, vetëm do të me qujtë përseritje modelet. Ne kemi kalu prej vitit 2006, dhe në vitin 2008, në gjitha modelet, edhe modelin Belg, dhe tri komunave Gjermane, Folsen, Belgjik, edhe të modelit Tirolit, edhe kantonet e Zvicrës. Është reaktualizu Tirolit të detajon? Edhe 7 projekte modelet tjera. Në rastin e Kosovës. Edhe atër ka qenë për status final, ka qenë. Pa, në 2007, në jam. Jem përdojnë modelet e mënu me akomodu Kosovën apër në Serbinë. Po, kur u po që dhe më status i final është shteti pavarën, sovran, edhe është nëzirë prej kornizave të 1244-shit, edhe situata është kërëgjur në raport me Kosovën e re, duke u pranu në familjet sovrane, tani disa nga këto modeli mundohen me adaptu për sërbet që jetojnë Kosovë. Ashtë kjo frike Albin Kurtit? Ashtë kjo model dhe modeli tjera? Gjitho model tjetër është majketë, se statut i asociacionit komunave. Dhe gjo, ne në vjenë i kemi hudh, nuk kemi liju me kryu për shtetë. Pa i tash është e pa mundur, mas largimit të sërbë është autonomi politike teritoriale e Gjermane, Folsen, Belgjik. Por ta nuk kanë probleme që e verinë qëndrore belge. Probleme që kanë me zvete që e në gjukat i zxedhin. Të nam, a me nëne që mundi me zxedh probleme, me gjukata, raport me komuna, me 3-4 komuna që kemi në këtë pjesë Kosovës, ose modelit Tirolit, nuk ka funksional. Sepse gjitha modelet që në autonomi politike teritoriale. I bjen që status më i avancum se sa asociacioni? Të përnohen, sepse është, e këni po qëndrimin Amerikan që i thojnë fryma e aneksit 3 të pakosat i sarit. Dhe aja është fryme kushtetutës Kosovës. Jënë të vetëmit konsistent kërkes që Kosova du të adapton një dokument i cilën fryme në aneksit 3. Sepse aneksit 3 i ka largur rëzicët e pushtetit 3 dhe drejtave ekzekutive të përbashkët a myshtru. Sepse kretë problemi i kësaj kërkesë është kontrol bitë teritori, njën bitë njerëzit. Sepse nëse i kombinon kufit administrativ të komunave me zonat e mbrojtënave të kishës ortodoksë, me ndërmarës qëshnore dhe ndërmarës publike, Kosova ka lënë në një hartë të re geografike. Me gjdo kush me diskut edhe të zhvendosurit. Të zhvendosurit, refugjatë e mbrashëm që quëtë, se të zhvendosët e mrenshëm, me refugjat, ne ju themi, sërbët që kanë shku Kosovën. Problemi i të zhvendosërve është në byllë përmes UNHCR-in në Kosovë. është problemi në byllën. Ta është rikëthy. Që dy vjetë është rikëthy. Edhe kjo është problem. Problemi i të zhvendosët është tokë, është pronë. Ajë pronën e vete ka shri, ta është kërkon pronë tre në Kosovë. Pronë komunale, pronë qëtëshnore, pronë të shtetit, kërkonë më akumudu. Edhe Kosova e mërë obligime të reja, ka që këture sotave. Në këto rëzi që ne i kemi i largu, tani do të me folë për një integrim. Integrimi që i është në pikën zero, fatë këtësisht. Deri para disa kove ata kanë qënë të integrum, pjesën më të modë, tani e kemi pikën zero. Zoti Kurti e ka po të qarë që këthem të atyre që kanë deshë uniforma dhe kanë dërzu begjat e punës e mënyrë vëndetare, politikisht, janë papranushme. Nuk mund të këtheje. Zoti Kurti e ka thobos, do të që si bije mrapa kësa. Zoti Kurti e ka përsërit edhe njëherë me qëllem, dhe do të me lexu drejtës, dhe Zoti Kurti me këtë qëndrim tina nuk i jep oksigen zgjidhjes problemit. Aje ka përsërit para 2 ditëve, prapë ka thonë, mos të i braktisni se nuk mund të këthejnë mbrapa. Zoti Azir, cilë është qëllimi ti? Me qenë në takim, unë e kësha ditë në të regu, cilë është qëllimi ti? Në këna marë një situatë ku mundet me pas moratorium vendim, ose me ublik ku për këtë vendim që ka lëzumë të targave të automjeteve, por problem ku ka po këthimi në punë. Që ka sënat? Ligi i Kosovës nuk le janë këthimi në punë. Policis, për shambull, një polici që të dërzon, nuk ka shonë s'kur njëtë vetë më këtimi polici, si pas ligjit, edhe gjyqtarën situatën e njëjtë. Të zgjedhjet komunale kanë procesin zgjedhur, mundet me organizu zgjedhje, donë me hynë zgjedhje, zdo me hynë zgjedhje, po një kategorie modhe e zyrtarëve të lartë shtetit, e që është investu 10 vjetë ta, ka mundësi që ata me litë sot e kanë problemu këthy. Po këta e në gëzuqës për këthejnë.